Edhe njeri u bëj thirje, momenti është kritik, unë ja u them se bërë një gabim më të rëndin që mund keni bërë në njëherë, në qofë se ju përdoni kartonet e zeza të nxirat të krimit si që keni, në qofë në rast se ju përdoni sot këtu diktatin e krimit si përfaqësues të ti për të hedhur poshtë këtë amandament i cili do të bënte historinë për shqiptarë. Përndryshe, ju garantoj se forca do të shkull nga këto karrike. Përndryshe, bëjuni gati, në rrugë dhe sheshet e Shqipërisë do ushtojnë, o djemë rëmbenjant, ja vdekje, ja liri. Kjo do jetë.